Gazetarja e njohur Fatma Haxhi Aliu ka reaguar për vdekjen tragjike të 32 vjeçarit Arjan Salës. Ajo ka thënë se përveç titullit dëshmorja deu, duhet të marrë urgjentisht dëmshpërblim nga kompania ku ai humbi jetën. Fatma shkrua se për të vënë dinjitetin në vend, duhet të bëhen shembull për gabime trashanike të pafalshme të kompanive a pronarëve të papërgjegjshëm. Familja e pikëlluar deri në kockë Arjan Salës, përveç titullit si dëshmorja deut, duhet urgjent të marrë dëmshpërblim nga kompania ku humbi jetën tragjikisht i dashur i tyre. Familjes përveç titujve, nderimeve dhe hartimeve me lotë dhe qure, i duhet një avokat. Në rastet të ngjashme në botë, dëmshpërblimi është minimalisht 1 milion euro. Familja e të ndjerit nuk ka nevoj për lëmoshën ton me GoFundMe e më the e të thash, ka nevoj për drejtësi, respekt dhe dignitet. Dhimbjen dhe plagën nuk ja shëron dot askush, jetën e humbur nuk e kthen dot pas askush, ama të paktën dignitetin t'u avem në vend, dhe le të bëhen shembull për çdo familje tjetër që humb njerëzit e shpirtit për gabime trashanike të pafalshme, të kompanive a pronarëve të papërgjegjshëm. Drejtësia të vihet në vend duke gjobitur kompaninë dhe duke dëmshpërblyer familjen e të ndjerit.